Dit jy, sot kam vendos me përgadit buk të shëshme që përgaditën pra si kurse sa munat, përbarësit që në nevojitën i përblumin janë 800 gram mil, 1-4 orë 40 gram moja të bukës, 2 lukë të gjelës me kos, 1 lukë të gjelës krip, 1 lukë të gjelës shëqer, 100 ml vaj, si dhe 300 ml ujë të ngrohtë. E morrim ujin e ngrohtë, hedhim në mikser, po ashtu edhe me dorë përgatit brumin, s'ka lidhje. Hedhim kripën, hedhim sheqerin, vajin, ose vaj ulliri, ose vaj normal lule dillit, s'ka lidhje. Moja të bukës, edhe 2 lukë të gjelës me kos. Bohen shumë të shëshëm. Tashti i përzina spore të gjithë përbërësit me mikser. Me përzi përbërësit me mikser. Tashtë të shkuim duke ështu milin. Pashtu. E shkojnë amivën dal nga dal. Brumi është gotë tash, e nolli mikserin. Edhe e largojna brumin prej mikserit. Brumi duket kështu, basi e kemi hek prej mikserit. E qesim në një enë, ku edhe enën e mbulojna tash me folit kuzhines. E lem brumin të qëndroj në një vend të ngrohtë për 30 minuta që të dyfishohet. E lem pro të dyfishohet për 30 minuta kështu i mbuluar me folit të kuzhines. Bas 30 minutave e kemi largu foljen prej kësaj inës, edhe i ndojna tash bukt, edhe në pak mil. Brumi pra është gati. E hedhim brumin bidros të kuzhines. Brumin e ndojna në 2 kuleq. Bukt i pjekum, tash ja u tregoj atë aparatin që është sikur se shporet i rrymes që është për pizza, edhe dalin bukt sikur se mi pjek në qerep, si me thonë, që i kanë pjek dyshe tona në parë. Morëm letër për pjekje, e hedhim pak mil, edhe e qesim njerën kolaq të bukës, e morëm edhe tjetërën letër për pjekje, po ashtu hedhim mil, edhe e qesim edhe tjetërën kolaq të bukës. I mbulojnë atash bukt për 15 minuta kështu pushojnë të mbuluara me një salvete postërt. Bas 15 minutave i kemi zhblu pra bukt. Tash e morim këtë shpuretin e rrymës elektrike të vogël që bëhet shumë i mirë me griaq. E lëshojnë pra me unë zemë spori,
Përfundi edhe për mi me pjek në 270 gradë që të nxehet, pra shporeti, sepse është shumë e mirë me grioç, siç po shihni, grioç nel, edhe këtu i pjekum bukët, picat, çka kemi qef, pra është tepër i mirë që vjen po ashtu edhe me tepsin ekstra ku mundeni me pjek edhe flin. Krejt ushqimet mundeni me përgatitë dhe bëhen pra shumë të mira, sikur se në shporet të druve pjekën. Edhe e lojmë pra që të nxehet. Në omën tjetër i shtrina bukë pashti. Pasi që kemi shtri të dy bukët, tashti e ulim temperaturën nga 270 gradë në 250 gradë, pra. E lëshojna temperaturën kështë në mes në 250 gradë, sepse nxehet shumë shpejt krijoçt. Edhe nuk e lyna me kur gjo këtu brenda. Vetëm e qesim bukët, pra, si kurse nona tona që i kanë qitë atëherë me najlona, e di shumë mirë në unë në temë që i ka qitë gjithmonë. Edhe ishtina pra bukët që të pjekën brenda këtu në këtë shporetin e rrymës në zëjtë me një herë. E kemi qitë bukën brenda, vetëm pak e lyna për mi me ujë, me asgjë tjetër. Edhe e shpojna pak. E mbyllim tash të kapakun me grio që është. Nxer tash njërën bukë e kemi pjek, pra, se që përshifni, e kemi hek prej këti shporetit rrymes të vogël, tash e kemi qitë tjetërën, edhe janë pjek shumë mirë që krejt banes i vjen era, pra bukë, si kërsa mi pjek me shpret të druve, me dëvërtet. Ta shë mbyllim prap kapakun edhe pjekum edhe bukën tjetër. Bukët i kemi pjek se që po shifet në video jënë pjek shumë mirë edhe me të vërtet krejt banesi vjen era, si kurse mi pjek pra me shpret të druve. Pjekën shumë mirë, bukët, picat, flia, ushqime që ka të dëshirani pra në tëpsi, picat e bukët e të tjera të pra palacinka mundën mi pjek krejt në këtë shporetin e rrymes, që është mini shpret, pra, mundëni me gjithë të marketet e turgjve, është shumë, shumë i mirë, ja vlen që ta keni, pra, të gjitha në shtëpi tuaja. Janë pjeku shumë mirë, tashte e prejna njërën bukë edhe shefni se si janë pjek nga brenda. Kështu duket, pra, buka e pjekur nga brenda, është e butë, ta mënë si kurse sa munat, është pjek shumë mirë nga brenda, edhe dalin perfekt, pra, të mira. Kjo ishte receta ime e rodhës, juve falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija, ndoshta ju kam mungu një javë me thonë, por kam qenë me të vërtet shumë e zonë me do porosit e biskotave, kështu që tash prap të t'jemë aktive në kanalin tim në YouTube, ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj edhe njëherë për çdo pëlqim të recetave të mija, deri në recetën e rodhës, miru pofshim!